Kreu i partiz demokratike Salibërisha Berisha denoncoj skandalin me incineratorot ku qeveria avion pagesat ndaj kompanive koncensionare, edhe pse ato nuk djegin betjet. Të kësën citoj raportin e kontrolit të lartë të shtetit për mbi 30 milion e euro pagesa ndaj Kludian Zotos, Berisha deklaroj se pas aferos koruptive me djekset qëndron ndronë e dirama. Si mundet pas shpaljes të kërkim të pseudopronarve të kompanive, Kompania e Edi Ramës Engjëla Gacit, Arben Ahmeti dhe Erion Velis, ka marrë dhe 20 milion euro gjatë këti viti pa krye asë një punim. Kjo është afere Edi Ramës. Lideri demokratëve hudhe akuzan da Edi Ramës se po blokon edhe kontrolin administrativ të incineratorve. Që të nërmeret një i detyruar nga gjukata, Duhet një kontrol administrativ i zbatimit të kontratës. Kontrol në administrativ duhet të ushtroj. Ministria e Finansave dhe ajo mjedisit. Por kjo kur nuk ndovë, sepse Edi Rama nuk lejon të ushtroj të kontrol në bi kompanin e ti. Berisha u burithire e qytetarve të reagojnë të kësa a kërkoj gjysh publik, Erion Veliajt e Angela Gacet si përgjësit e vërteta sa që e cilëson mega afera me inceneratorët. Të bashkohen në kuadrin me thirjen e frontit për shpëtim në Shqipëris për të bërë për të bërë gjyqin publik kësaj organizate kriminale me rezikë shpja në Shqipëri si pas berishës rama për përdor spakun, si një instrument për heti me fejk për të mbuluar vjedhjen.